kundërtime dhe shfarnaneti me presidentin Thaçi. Vitin në fillim të vitit në janor në vitin 2014, Trump kujtohet që në vitin 2014 ka qenë koha kur ndërtimi të shfarnanetit me Haradinaj ose me Partinë Pushtetit. Të të shkuarës në Prishtinë. Në Prishtinë se që është qeverisur diku. Po. Eu prečtal ce mai ta. Si që mundet mi kujtu në takimin ton të fillimit javës të hënën, ne e shpërfaqëm një shqetësim lidhur me kthimin e fenomenit të ndërtimeve pa leje në komunën e Prishtinës, ku e paraqitëm një shembull konkret, atë të ndërtesës së investitorëve të Albi Commerce, përkatësisht Albi Mall në Veternik. Sa për rikujtim, fjala ishte për pjesën më të rëndësishme të punimeve që aktualisht po zhvillohen aty, e për cilat mungon leja, leje cilë të duaj të jap komuna si pas rregullave që i kërkon ligji. Mbledhni që veç shkurt ta bëj një sqarim të vogël, se lëvizja vetëvendosje nuk e ka ndonjë problem, as ndonjë natë me investitorët e Albi Mallit ose Albi Commerce-it. Ata mund ta keni nevojë shumë të arsyeshme për rimodelim të objektit të tyre. Sa kanë bërë kërkesa gjatë qeverisës sonë, në suazat ligjit për aneksi ose për rimodelim të objektit, leja u është dhënë, pra konform ligjit, dhe nuk ka ndonjë problem këtë aspekt, por shqetësimi jonë lidhet me faktin se kësaj radhe një leje e tillë mungon. Këtë çështje që sollëm në pah, ishte vetëm një shembull për një fenomen që po merr hov. Çdo shumën se kjo është një akuzë serioze drejtuar komunës, dhe si e tillë është e prishme që ta ketë dhe një përgjigje serioze nga komuna. Një përgjigje t'il nuk kjerdi. Ajo që morëm nga komuna, pra ishte një gjysëm përgjigje e vagët, një farë arsuetimi se, kinë se fjalla është për një problem të natyres administrative e teknike, se dikush nga punëtorët e komunës që në ka vonuar në përditësim të vefaqës, fjallë të nxajshme, pra nuk ishte serioze për ma tepër, edhe për habin tonë, dy ditë pas asaj akuzë publike, shfaqet kryetari i komunës në rrjetet sociale duke i bërë reklam pikrisht të njëjtit konsorcium, pra të njëjtave biznese, që ishte habitshme dhe çuditshme për ne në Twitter, në këtë tweet. Sheni përmendet aty shumë qartë Albi Mall. Pra kur subjekti politik që i ka fituar zgjedhjet në Prishtinë drejton një akuzë publike për një shkelet ligje që bëhet nga filan kompania, kryetarit në vend se të merret me atë problemaj, shkoni i bën reklam, pikrisht të njëjtës. Përse, unë vetë nuk e kisha ndërmend të dilja në konferencë sur media, pasi do të mund të konsideronim se një veprim i tillë që nga gabim, edhe ndonë se nuk është i tillë, ajo që kam arrit të vrej kove të fundit në qytet, është të shqetësuese. Bëhet fjalë për dy objekte që kanë qenë simbole të ndërtimeve pa leje dhe të degradimit të qytetit të Prishtinës. Janë në qendër të Prishtinës, njëri në rrugën Agim Ramadani dhe tjetri në rrugën e UÇK-s. Njëri nga ta ishte objekti i cili u shëndrua në pikën kryesore të fushatës së lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë në 2013 kur ishim kandidat me shpend dhe kur fituam. Pra bëhet fjalë për këtë objekt në rrugën Agim Ramadani dhe bëhet fjalë për objekt në tjetër në rrugën e UÇK-s. Pra, atë të so kohë patëm zotu që ne do të bëjmë dhe ndalimin e ndërtimeve pa leje do të vendosim regullin. Dhe ashtu patëm bërë. Ndalimin e ndërtimeve pa leje ishte piknisja e ndryshimit në Prishtinë, ishte fillimi i vështirë i ndryshimit. Dhe kjo fillimi i vështirë i ndryshimit lidhe pikrisht pra me këto dy objekte, dhe shpendje di mirë për presionin që kemi pas për telefonatat, kërkesat për takime nga shumë kush, madje edhe nga njerëzit mjaft eminent të politikës.